Ishë presidenti Kosovës dhe ishë lider i lidjes demokratike, Fatmir Sejdiu këto dit ka lënë Kosovën dhe ka u për në Shëba. Burime të aferta me familjen e Sejdiu thonë se i ka shkuar për pushime në Amerikë pas gjithë shqetsimeve që përjetoj në kote fundit në skene politike Kosovare. Nërsa disa media spekulojnë se Sejdiu ka shkuar për të qëndruar më gjatë në Shëba e mbase për të jetuar atje për gjithmonë. Si pas tyre a i e ka këtë mundësi pas i ka edhe shtetsi Amerikane me tër familjen dhe të afer Sejtiju në Shëba ka shumë vite që ka edhe dy vlezrit dhe motrën e ti, bashkë me familjet e tyre të cilët gëzojnë statusin e shtetasve Amerikanë, se bashku me Sejtiju në Shëba ka u thuar edhe bashk shortja e ti.